Kam nderin dhe kënaqësinë ti dorëzoj planin e veprimit, i cili është një plan i hartuar pas një pune shumë serioze të përbashkët të gjithë forcave politike shqiptare, mazhorancës dhe opozitës, shoqërisë civile dhe me një ndihmë direkte serioze të Komisionit Evropian. Shfrytëzoj rastin t'i siguroj këtu se për qeverinë procesi i integrimit në Bashkimin Evropian mbetet procesi më themelor për Shqipërinë dhe shqiptarët, proces për cilin qeveria është e vendosur të ndërmarrë çdo hap, çdo mas për të përmbushur detyrimet e saj. Por ky proces, duke patur parasysh rolin e qeverisë, nuk mund të jetë proces tjetër veç se gjithë përfshirës. Në parlament në disa grupe punohet me intensitet të madh për reformën elektorale, për reformën në sistemin gjyqësor, po bëhet një punë shumë e mirë për gjykatën administrative, një shtyllë kjo shumë e rëndësishme në sistemin gjyqësor. Punohet për përmirësimin e mëtejshëm të rregullores parlamentit dhe në tërësi është bërë punë serioze. Edhe pozita dhe opozita janë dakord për heqjen e imunitetit. Kanë patur kundërshtit lidhur me rrugën ligjore të procedimit. Por në këtë rast është qeveria ajo që do bëjë kompromisin. Ne do bëjmë gjithçka që brenda brenda këtij mandati të përfundojmë regjistrin digital të tokës. We have 12 key priorities to work on and all of them are important and relevant. Në fakt nuk dëshiroj që të bëhem përzgjedhës, pasi po ta mendojmë të gjitha prioritetet kyçe të 12-ta janë tepër të rëndësishme dhe ajo që ne presim pra të shikojmë në të ardhmen është pikërisht ajo gjë që ju e përmendët, gjithë përfshirja në proces, pra angazhimi për të përfshirë të gjitha forcat politike, por po ashtu edhe shoqërinë civile në mënyrë që të vjedhë në zbatim plani veprimit. Dëshiroj t'ju siguroj që Komisioni Evropian, Komisioneri Fyle, unë personalisht, por po ashtu edhe kolegët e mi në drejtorinë e përgjithshme të zgjerimit, por po ashtu edhe ata që gjenden këtu në Tiranë në delegacionin e Bashkimit Evropian, do të jemi të gatshëm që të vazhdojmë t'ju japim ndihmën tonë në mënyrë që ne të arrijmë që plani i veprimit të zbatohet plotësisht. Në këtë detyrë të themi, ne në fakt jemi partner, sepse ndajmë një objektiv kryesor dhe të rëndësishëm, ai që është sjellja e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, dhe unë jam i sigurt që të gjithë bashkë ne do të mund të arrijmë këtë. Thank you very much, Prime Minister, and thanks for joining our forces. I'm sure that we will succeed.